Pasi u panë duke biseduar me njëri-tjetrin derisa po ndiqnin një ndeshje basketbolli në Mitrovicë, kryetari i Mitrovicës Bedri Hamza dhe kryeministri në detyrë Albin Kurti janë parë sërish së bashku. Organizata e Diakonie Youth Center Mitrovica ka njoftuar se ata përgatitën ushqim për Kurtin e Hamzën nga kuzhina e tyre. Patëm kënaqësinë dhe nderin që nga kuzhina jonë të përgatisnin ushqim për kryeministrin e vendit zotin Albin Kurti dhe kryetarin e Mitrovicës zotin Bedri Hamza, thuhet në njoftim. Theksojmë se mbrëmjen e së mërkurës, një fotografi ku kryeministri në detyrë i flet në vesh kryetarit të Mitrovicës u bë shumë shpejt virale nëpër rrjetet sociale, teksa ata të dy së bashku ishin duke ndjekur finalen e basketbollit midis klubit të Trepçës dhe Bashkimit, e cila rezultoi me fitore për klubin nga Mitrovica. Me shpërndarjen e kësaj fotografie u aludua shumë për mundësinë e diskutimit për çështjen e bashkëpunimit midis PDK-s dhe Lëvizjes Vetëvendosje për formimin e një qeverie të re në Kosovë. Por deri më tani palët nuk i ka komentuar këto fotografi. Pas përfundimit të ndeshjes, kryeministri në detyrë ka postuar disa fotografi në Facebook, ku në mesin e tyre ka postuar edhe një fotografi me kryetarin e Mitrovicës, i cili është edhe kandidati i PDK-s për kryeministër. Për fotot midis Kurtit dhe Hamzës ka reaguar Përparim Gruda nga PDK-ja, i cili tha se ky ishte një takim rasti dhe nuk kishte asnjë konotacion politik. Ky ka qenë një event tërësisht sportiv. Zotërisë Hamza si nikoqiri i ngjarjes i ka rënë të ulet afër zotit Kurti sepse ashtu e do protokolli, por nuk ka asnjë përmbajtje politike, tha Gruda. Në një atmosferë elektrizuese në Pallatin e Sportit Minatori në Mitrovicë, po zhvillohet ndeshja e 6 finale e Superligës së Kosovës në basketboll mes dy gjigantëve të këtij sezoni, Trepçës dhe Bashkimit. Seria finale është aktualisht 3-2 në të mirë të Trepçës dhe nëse skuadra mitrovicase arrin të fitojë edhe sonte, do të shpallet kampione e Kosovës për të dytin vit me radhë. Ndeshja ka ngjallur interes të jashtëzakonshëm, jo vetëm në mesin e tifozëve dhe sportdashësve, por edhe në rrafshin politik. Dy figurat kryesore të skenës politike kosovare, Albin Kurti nga Lëvizja Vetëvendosje dhe Bedri Hamza nga Partia Demokratike e Kosovës, janë parë duke ndjekur së bashku këtë përballje sportive, duke shkaktuar vëmendje të madhe në opinionin publik. Kurti, kryeministër në detyrë, dhe Hamza, kryetari i Mitrovicës, ishin rival politik në zgjedhjet e nënshkurtit, ku të dy garuan për postin e kryeministrit të vendit. Megjithatë, në këtë mbrëmje sportive, ata janë ulur shumë pranë njëri-tjetrit në tribunën VIP, së bashku me presidentin e Trepçës, Vullnet Sefaja. Pamjet e të dy liderëve politik duke ndjekur me vëmendje ndeshjen kanë bërë xhiron e mediave dhe rrjeteve sociale, duke nxitur spekulime për një qasje më të butë mes Vetëvendosjes dhe PDK-s. Përtej rivalitetit politik, prania e tyre në këtë ngjarje sportive është parë si një shembull pozitiv i bashkëjetesës demokratike dhe respektit për sportin dhe komunitetin. Analistët nuk përjashtojnë mundësinë që pas kësaj paraqitjeje publike, Kurti dhe Hamza të kenë një komunikim më të drejtpërdrejtë edhe për situatën politike në vend. Kujtojmë që Kuvendi i Kosovës është përballur me një bllokadë institucionale që nga zgjedhjet e fundit dhe një bashkëpunim i mundshëm mes dy partive më të mëdha do të ishte çelësi për zhbllokimin e procesit legjislativ dhe funksionalizimin e institucioneve. Megjithatë, deri tani nuk ka asnjë konfirmim zyrtar për ndonjë takim apo marrëveshje të afërt mes dy liderëve. Për Trepçën, ndeshja e sotme përfaqëson një mundësi të artë për ta mbyllur serinë edhe për ta mbrojtur titullin kampion para tifozëve të saj besnik. Në anën tjetër, Bashkimi do të bëjë gjithçka për të barazuar serinë dhe ta çojë përballjen në ndeshjen e 7 dhe të fundit.